Dhe tani kujdes, vëmendje, kudo që të jeni në shtëpi, në lokal, në makinë, sintonizojeni radion tuaj tek valët e Radio Kasharit sepse na, tani do të vinë ata të dy. Nasi dhe Dhimo. Up all night to the sun, up all night to get some, up all night for the fun, up all night to get lucky, up all night to get lucky, up all night to get lucky, up all night to get lucky. Po pse të thoshte Po vllai? mirë, a- as për të kër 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 O as kër as merr hiç fare re. Po si e nuk di ti kër kër kërcim, nuk di ti kërcim? Vetëm kërkërin, cimin hiç fare. Po çfarë them unë se ti je dhe artist i artist i madh ti, artist artist i madh ti, i madh. O lëri këto ti do ndihmosh se kam dasëm po të them re. Mirë, mirë, hajde nesër nga shtëpia dhe të bëjmë prova aty. Çfarë them unë? Po ti e bualla po bën vetë. Ç'ke vlla? Unë e kam sot për sot unë dasmën re, se ti për nesër, pas nesër flisnim bashkë ne. Ç'e sot për dasëm jeti? Po për dasëm direkt në na këtu atje. Pra, prandaj që ke vesh sikur sikur Si çare? Çuna. Çuna, përshëndetje. Je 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 vesh si sikur do shkosh në dasëm, sikur do shkosh në dasëm. Po në dasëm do shkoj ore. Çuna. Urdhro. Çuna, këtu vëmendje, përshëndetje. Urdhro. Nasi, ke ndonjë sebep sot që je veshur kështu? Po. Martoj çunin e vogël kushurirës nga plaku. Mirë, shumë mirë. Faleminderit dhe juve për të mira gëzim u ardhshim. Në rregull, çuna vazhdojmë. Sot dua një emision të paparë, të jashtëzakonshëm se kam një dhimbje koke të tmerrshme. Në rregull? Ça ça ke? Dhimbje koke. Po nga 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 dytë përballë ke farmacinë. Më shko atje merr një para pa, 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 para para se të fillojë emisioni që të të qetësohesh tamam. Ça thua re? Po, i dhemb koka valla. Çuna gati sigla. Dëgjo se kam hall. Jo, Kjo është Radio Kashari. Radio Kashari. Ore jam për dasëm ore, më Jeni mëso dy duke gjëra se ndjekur do të emisionin Mos Fli me Nasin dhe Dhimon. Mirë, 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 mirë. Mirë, mirë ti po unë ça do bëj, më ndihmo çik do çore. Mirë, mirëmbrëma të gjithëve ju që na dëgjoni tash në këto momente në, në valën e radios, radios Ere. tonë, radios tonë. E, mirë. Jemi këtu nga nga Kanada. Je, jemi këtu në nga Kavaj. Jemi jemi këtu nga Kavala. Ka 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 mundësi ta mbyllësh, mbyllë mo, ka mundësi ta mbyllësh Po gojën. bërrit aty. Mbyllë gojën, po Sa kërë, po kam hall, më ndihmo çik se jam për dasëm. po Mbyllë gojën se jemi në radio, mbyllë gojën po. Kam hall ore vlla. Na na telefonojnë në 068 68 Ose na dërgoni të sms Për temën e sotme që ta thot qyse, Dhimo e thot bukur shumë. Pra tema, te, te, tema Tema për sot është më mirë këngëtar apo vallëtar? Se kam një dasëm, kam dasëm e vlla. Te- Tema për sot është, është një temë sh- shumë interesante. Aj, ajo flet në fakt për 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 da për da për për Ore, do Mbyll gojën, po më ndihmo çik. Ajo po, po tema për sot flet për për llafe, të kam vëlla se jam për dasëm o qen. Kaloj në pu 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 gjithë me këtë mua. Pu publicitet. Ç'a bën? Ç'a kere? Ç'a bën më? Jam për dasëm. Jemi në emision, ç'të të të Po mirë, le të jesh emision, unë kam hall gjithë thotë. Apo po vajta unë atje të më dali fati, e s'di të kërcej, apo hapu dhe pasaj. Po pse unë do ta zgjidh? Po ti të ma zgjidh se ti isha në fshatin tim e kisha zgjidhur këtë punën, se atje dy të bardha, një të zezë, edhe lirë ti li ti ti li ti ti. Vetëm vetëm bjeri vërdall, ke fuqi. Shtro rruga aty, i vetëm ec, ke fuqi, s'ka lidhu dhe ec. Po ça do t'i mësojmë tash se më çmende? Po mëso në një moderne, në një kështu, në një Fox për shembull. Do të mësoj një një vals, vals, vals me fjalë vals. Fallco, vërtet ça duash vetëm ma mëso. Në na lçoni një vals, një vals. Afro këtu tani. Po. Ja u unë jam goca, unë jam goca ti je çuni. Po, Dakor. Dakor. Fute dorën mbrapa tash. Ë? Fute dorën mbrapa. Ama unë jam goca, fute dorën mbrapa. Po mirë. Çfarë bën? Ere fute dorën the ti. O budalla. A the vetë fute. Dorën këtu mbrapa, fute mbrapa këtu, e, mbrapa kurriz, mbrapa kurrizit. e. Ha, tani. Ha. Çfarë bën? Çfarë bën? Rëshket vet. Rëshket vet. Si më rëshket vet? Si ju rëshkit ka? Po qëlloi fustana klas rëshqiti. Iku. gjaku. Do të mësoj apo jo? Hajde, hajde. Hajde, rri mirë, rri. Hajde. Rri mirë. Po ça ça më rri kështu si pi, si, si pi, Si qare? si si pisha flamur, si pisha flamur llogara. Që rri drejt, rri drejt Allah, rri drejt. Po si të rri, ha? Ja, ty. Dakor do bësh, do bësh dy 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 hapa këtej dhe një një këtej, dakor? Një, dy, tre. Që ç'të bën? Po ti the dy, dy, dy. Dy, dy vetëm dy, vetëm dy me fjalë, vetëm dy. Hajde. Një, dy, Çuna! O, o, që, Më fal. Më Po do fal. të shk, do, do të Qa kere? shkelësh këmbën e asaj gocës dhe do bësh namin. Si më shkë, më shkele valla. Po po mirë, po. Hajde, provo tash. Dy, te, një, te, dakor? Një, dy. Çuna, çuna shpejt, shpejt se dalim transmetim. Shpejt, lërni Mo valsin, më ik, shpejt. mua, mo më ik, mo Gati më ik, shpejt. mo më ik se e mësova. Mo më ik, Dhe në në mo më ik, edhe këte dhe ande, Po ti edhe këte. Mo më ik se kam hall më Të është shumë shumë e vë- vështirë. Aq e vështirë sa kam që çfarë s'po mësoj asgjë. Po më ço, më ço tash. Një sekond. Më Për edhe këtej dhe andej vazhdo. Po, Atë edhe këtej dhe andej. Dy, dy, një. Hare, më më lak shumë. Po je je çmendur ti, çmendur, çmendur je ti. Mua më thua çmendur ti? Ty them, po çfarë? Kujt thua çmendur ti? Ty them. Mua mua në? Po ty. Ore, ti ta ke duke mua dhe po ti më ke vëlla mua, qysh më thua çmendur ti? Jemi në emision ti. Jemi ku duash ore vëlla, çim thua çmendur ti mua? Po çfarë them ty? Qa të duash ti mua? Po çfarë them se ti Je- do- Je qelos ti? Po ça xheloz se ne kishim ndasëm, jam xheloz. Po s'të vi mund dasëm, të ka dhjerë mund dasëm, as mos më hajde, as duat më vish fare. Qëro mu, zhduku, ç'a dua? thua mua i çmendur ti. Natë mirë, nderuar, ky ishte radio radio radio. Get lucky, fuck all night.